Përshëndetje shikues të nderuar edhe me një emision të realizuar në teren më saktë në klinikën universitare të smundjeve të syve. Kjo që po shihni këtu është një model I syrit bashkë me muskujt apo zgavrën e syrit, por se çfarë konkretisht do të flasim sonte në provita me kë krej, do duhet të qëndroni edhe të na ndiqni. Pra, emisioni sonte ka të bëjë me problemet më të shpeshta të syve dhe gjithsesi njerëzit do të mësojmë edhe nga drejtori I këtij spitali rreth kushteve në të cilat punon ai dhe gjithsesi mjekët tanë specialist e specializant oftalmolog. Pra qëndroni me programin ton, vijon intervista me drejtorin e spitalit profesor doktor Kristian Duma. Drejtor, Fillimisht falinderit që na pranuat, blagodanëm sho prifati për të dani vitet e delot emisijava për vita. Mirë dita, faleminderit për ftesën, kam dërin të jem pjesë e misionit tuaj. Drejtor, klinika universitare e smundjeve të syve, tashmë ka marrë një fotografi të mirë, sa I përket klinikave. Dhe këtë në kontekst do doja dhe me thënë që të nasë qaroni se në qëfarë do të fokusojnë ju si drejtor I ri. Klinika të zoshtë një bolest ima dolga tradicija во нашата држава, ева оваа година, полниме 70 години од постоењето на нашата клиника и не е јубилална година, каде што сме 70 години веќе активни. Наследив болница која што е веќе реномирана и постои. Клиника për sëmundjet e syve ka tradita gjatë në shtetin tonë. Këtë vit mbushim 70 vjet të ekzistimit të klinikës dhe kemi vit jubilar, jemi 70 vit aktiv. Unë trashigova spital me renome dhe I cili ekziston si faktor në oftalmologji. Koncentrimi im për zhvillimin e klinikës në pjesën më të madhe do tjetë në përparimin e kirurgjisë sepse ne jemi institucion tërsier, do më thënë ma institucioneve në këtë shtetë dhe do duaj që ne t'i zgjidhim raset më të komplikuara dhe më të ndërlikuara. Përveç asaj, ne kemi edhe anën edukative, sepse të ne edukon gjenerata të reja të mjekve, të cilët duhet të jenë gjenerata që do të na pasoj. Najgolemi del od vremeto momentalno go koristam za razvitok na retinalnata хирургија, што значи витроретиналната хирургија која што е наменета за пациентите кои што имаат проблеми со задниот дел од окото всушност, тоа е ретината и стаклеста дел на окото. Во најголем дел тука се луѓето кои што страдат од диабети и проблемите кои што настануваат како последица на диабетот. Пиесен më të madhe të kohës momentalisht e shqytëzoj për zhvillimin e kirurgjisë vetre oretinale, e cila është desinuar për pacientët të cilët kanë probleme me pjesën e pasme të syrit, gjithsisht retina dhe nervi syrit. Shumica më e madhe janë pacientët që vuajnë nga diabeti dhe problemet që krijojnë si pasojë diabetit. Eve sega bash periodov imame едукатори кои што ќе дојдат да ги доедуцират младите кадри, заедно со професор Голубович, кој што ќе нас е реномиран хирург, заедно со професор Стефанович ќе вршат едукација на следната генерација хирурзи кои што треба да бидат кај нас. И е процес кој што е поддржан од владата на Република Македонија и процес кој што нема да биде зафатен само на нашата клиника, него ќе учествуваат и другите центри кои што се бават со хирургија и диагноза на патологијата со заден сегмент. Тани по вјен едукатор че до ти едукои генератата реја са башку ме професоришен Голубович, е циля ешт професориш ме раноме пр пјесен е редина са башку ме професорин Стефанович нга Београди, до да едукојн генератата реја та кирургве витро-оретинал че до тпуно интернем. Është proces që është I mbështetur nga Qeveria Republikës së Maqedonisë dhe proces që nuk do të jetë vetëm për klinikën tonë, por do të kiqen edhe qendra tjera të cilat të merren me diagnostifikimin e patologjisë së segmentit të pasëm. Pokraj ambicijete za razvitok na hirurgijata za zadnjen segment, paralelno go razvivame oddelot za detska patologija ili detska oftalmologija, kade što sega vo momentot se gradi nov oddel, to jest nova prostorija, веќе го имам моделот нови простори за децата со предвреме родени, децата прематурната ретинопатија. Првец што амбицијеве бар зhvillimin e kirurgjisë për segmentin e pasëm, paralelisht e zhvillojmë repartin për oftalmologjinë e fëmijëve, ku për momentin ndërtohen hapësirë re për fëmijët e lindur para kohe, respektivisht retinopatia e prematurëve. Се очекува да се донеси и добра, тоест најнова техника која што ќе ни помогне во диагностицирањето на децата со прематурната ретинопатија. Работиме
паралелно во развиток на нов кабинет за ехографија, каде што веќе имаме набавено еден од најсовршените или најновите апарати за ехографија, како на предниот сегмент, така на задниот сегмент. Пресим та навиена де техника МРЕ, е циља додон андигмон, диагносификиме на фамијаве, мерито на пати и премадуре. Побуноим паралелиштет пър кабинети на еографис, ку ветам се кими поросидур, јендер апаратурат мът пър сосура пър еографи на сюрид, пър сегменти не пър парам, а што оде пър сегменти не пасам. Пој промисој куштен на кабинетин пър катас, та циља до дјен мът мира, си пър тобун суарит, а што оде пър пациентат. На патологине сегменти та пър парам, и циља сегмент мът циљен мерем, është një pjesë e cila varet shumë nga teknologjia dhe në këtë drejtim jemi në porositje sipër të një aparature për diagnostifikimin dhe përcjellje të sëmundjeve të segmentit të përparëm. Dhe shpresojmë që brenda vitit të ardhshëm të arrim të vendosim si shërbim rutinor edhe operacionin keratoplastikës që nuk kupton transplantimin e kornezë dhe shpresoj që vitin e ardhshëm do e përfundojmë. Po ashtu kemi edhe kirurgjinë e kataraktës, e cila është kirurgji e përditshme, bëjmë rreth 2500 operacione në vit. Implantët dhe materialet që i përdorim janë të cilësisë të lartë. Mjekët që punojnë në klinik kanë rezultate të larta të suksesit, me përqindje të vogël të komplikimeve dhe për momentin punojmë edhe me rritjen e numrit të kirurgëve të cilët merren me këtë patologji. Ajo do të thonë që gjenerata e ardhshme do të jetë zëvendësim i gjeneratës së vjetër. Da bidat zamena za postojećkata del. Nekoliko pati naglasite sledната или дали тоа значи за младата генерација? Така. А затоа што ако не грешам во многу клиники, универзитетски клиники има недостаток, односно излив на кадар, од тоа што го слушнав, значи пред да почнеме. Disa herë potencuat gjenerata e ardhshme, do të thotë kjo se bëhet fjalë për gjeneratat e reja, sepse nëse nuk gaboj, në shumë klinika ka mungesë respektivisht ikje të mjekëve. Nga ajo se çka dëgjova para se të fillojmë bisedën, te ju nuk është ky problem. A do të thotë kjo që në klinikën e juaj ka mjaft mjek të rinj, të cilët do të filloni ti edukoni më tej me ekipën e njëjtë apo me edukator nga jashtë ose vendet e tjera, ashtu siç e keni bërë për vete dhe për të tjerët kolegë më të vjetër? Si do të realizohet e tër kjo? Бројка на доктори кои што можеме да покриеме голем дел од патологијата. Моментално се во фаза на процес на зголемување на бројката на доктори со млада сила, која што треба да биде следната генерација. Клиника бор со мунди да сиве ка нумер да ми афтуе шам то мјекве ме да цилет мун то амбулојм шумица не патологијс. Моменталишт јеми на фаза на ритјес се нумери то мјекве ме фучи та рем, е цилет дуа да јете генерата аршме. Уна лугарис вед ветен че јам пасарс и генератас пара арсе, де кренон че јам продим и тюре, да ма фон муа дикуш ма ка сијел дери куту, де дикуш ка арджуар ко че он та ри дери куту ку јам. Нјен дора амбиција те мија ош генерата пас меје, осе генерата мере, dhe jetë shumë më e mirë se sa ne. Bindja ime është se kualiteti oftalmologjisë në Maqedoni është në nivel të mirë dhe do të mundohem të bëhet në nivel edhe më të mirë. Gjenerata e ardhshme gjithmonë duhet të jetë më e mirë se sa ajo para arse. Mjekët e rinj të cilët potencialisht kanë mundësi të bëhen pjesë e klinikës, mendoj që i plotësojnë kushtet dhe normat që të munden të edukojnë dhe të punojnë sipas standardeve dhe parametrave të shëndetësisë tërësiere. Dhe shpresoj që së shpejti do të mundemi të krenohemi me atë se gjenerata e re është më e mirë se sa ne. Еден битен сегмент, веројатно и за вас, вие сами нагласивте, е новиот одел за деца. Знаеме дека само... Një segment i rëndësishëm me siguri edhe për ju, ashtu siç theksuat edhe ju, është reparti i ri për fëmijë. E dim se vetëm klinika universitare e syve mund t'i mjekojë në mënyrë profesionale fëmijët. Sidomos kur bëhet fjalë për diagnoza më problematike, ashtu që në këtë drejtim do doja edhe disa detaje se cilat janë problematikat më të shpeshta të fëmijëve, të cilat ju i trajtoni respektivisht. I mjekoni ashtu që mos kemi nevojë t'i dërgojmë jashtë. A keni suksese të arrini të trajtoni nëse jo të gjitha diagnozat, së paku shumicën e tyre? Vo posledneve godini, klinikata možda se pofali deka imame, nije i preto smo imale oddel za detsko oftalmologija, kade što uglavno se bavi so patologija kaj desata, тоа се слабовидностите, проблемите кои што се пропратени на детската популација, а во последно време може да се пофалиме дека го имаме еден од најдобрите оддели за предвреме родените деца, кој што во таа екипа се доктор Беким и доктор Игор,
кои што мислам дека добро се вршат работата и заради тоа им се прави посебен кабинет кој што мислам дека е од приоритетно значење. На витите фундит, клиника ка бат во репартим пър фамијата, ку кресиште мерет ме проблемете фамијата си шикими добот, дhe мунт кренуоми се кеми репартим пър фамијата линдур пара кое ку бен пјесе доктор Бекем дhe доктор Игор, ку мендој се мире крујен пунам професионале, дhe прандај по бат кабинет и вечант мерен си приоритаре. Во тој кабинет треба наскоро да има бидеме и технички подковани со добра апаратура и за среќа тие деца имаат каде да се обратат за помош од нашите лекари и реалноста е дека е единствен кабинет во државата. Над кабинет со шпити до тумбулојме ме апаратур та реадеогате, дhe бърфат ата фами кан се куто дрейтон пър ндим га мјекът тан, дhe реалитети се јшт и ведми кабинет на штитин тони цили мерет ме кът патолоджи. Гjithмон екзистон групи пациентове та веѓел та силет гjithмон пър икс арсуе, нук мундеми ти трајтом дери на фунд. Атер нес институцион штетрор јапим вртетим се нук мунд та пърфундо трајтими тюре брента штитит та мажонис, дhe штити ка протоколите ти се си та зжедмо та јад проблем. Отрегојме руган, се ку дhe си дуе тоа важдој трајтими, Матеј. Во ред, сега со, знам дека цело време имаме нешто ново во очната клиника, се носат апаратури, доаѓаат експерти, се едуцираат офталмолози и така натаму, но каде според вас тоа што би сакал... Едича джиткоон кеми дичката рей на клиника не сујве, сидан апаратурата реја, едукоан ми е кът. Вин експерт га јаш, спор си пасјушка до доните тексонит, на лидеме куштет, респективиш, а мунта трајтоген та джита смундјет дhe проблематикат кату, сепсе кату кеми еде спитали привате, пораш ту сич кеми дhe джуар, кудо че та шкоет, прсири компликимете смундјеве, сидан на клиникан штетроре. Осе Тан Масак, сидо да кишит коментувар ју кът чештје. Прави нас, прашањето би го свртил обратно. Во медицината имаме витални заболувања кои што се поврзани со функцијата на органот и имаме дел од медицината кој што е всушност естетски или елективен. Че ние ги делиме во топла и ладна хирургија. Со париум пјетјан до та формулојан дрюше. На мјекси кеми самундје витале та цилет јан та лидура ме функционимин е органит, дhe кеми пјеса мјексис естетика о селективе, пра не индајм на хирурджи та втол дhe дънзет. Ние како клиника сме примарно концентрирани, примарната наша улога е да се бавиме со таа наречена топла хирургија или хирургија која што е загрозувачки за виталниот дел. Во најголем дел од патологијата која што е поврзана со виталниот дел, ние покриваме. Мал дел кој што не го покриваме, се надевам дека... Не си клиник на монир примари кој десеме по резиче да пјесаве витале. Нумри матомата патологија ше лидет ме пјесам витале не ембулојм. Ведом ја пјеса воголч сме сој че вити наршам, та рим то ембулојм е дата. А што че бршкурт ко до то ембулојм шумицене патологијве, по гjithмон екзистон ја груп шуми воголи патологијве, че бърфат јан шум тарал, та силет нук мунт ембулојм. Не ми штеди воголь, а што че мунт кеми на 2-3 вите ја пациента тил, да нук кеми ад привилеќ пар да патур доктор субспециалист па адлој патологије, да атер и контактојм колегот тан, да силет јан прекадас пар ад патологи. Ако не би сакал да речам некоје проблематично прашање, затоа што плаќа ми не е тоа, него станува збор за секоја клиника си има свои одредени проблеми, да кажеме, условно, односно, не иде се секош како што сака директорот или докторот, вработените и така натаму. Тука се нагласува, значи, проблемот, морам да ви кажам, знаете и сами дека комуницирам и со луѓе и све, малку е проблематичен мој термин, затоа што многу често значи се чека или има некоја листа на чекање или Нук до дојата тоја пјуете проблематике. Сецилја клиники ка проблемете саја, сепсе јоч до хершкон джисшка а што сич дуа, сич дон дрейтори осе мјекат. Дуат да тексој се комуникој ме њерс, мендој че еш проблематике програми термини им, сепсе прите джат, ка листата джата та присес, осе фиешт ктејен пациентат. Си до та коментони ју кето. Осе, а кеми апо јо проблем ме листен е притјес, дhe а është në регул си пас јуш të притет, сепсе бëет фјаль për shërбиме të cilat ја ипни тër пациентеве të tër shtetit, осе кеми расте që vin edhe nga fqinjët, ashtu që për dike mund të jetë normale të притет me muaj, por për dike nuk është në регул të притет as edhe 2 dit. Ju si drejtor, si do e kishit komentuar këtë problematik të programit termini, listen e pritjes, këthimi apo jo i pacienteve e kështu me ratë? Совршено многу добро звучи, но е премногу идеалистички. Треба да се стремиме кон совршеното, но мора да сватиме дека не сме совршени,
треба да си ги најдеме своите грешки и да пробаме да ги поправиме и да еволуираме. Дукет шум перфекте, пор нга на тједр те паридалисте. Дуе да прегадитеме пор да прсосурам, пор дуе да куптоим се, нук еме перфект. Дуе да джем габиме тона, да те тентоим ти пармишсоим да те еволуим. Еволуциони ешто руге цилас джат, мун ти ети шпейт, пор мсе шпейшти сјел пасоја да ма да. На клиникан тон, тентоим ти пармишсоим габиме та цилја ти бајм джат ругас, тентоим ти джем габиме да те пармишсоим. Пор бр башкуним то мир мес пациентове да мјекут, нук еште ми афтуешме ведом спитали, да ми е кога ти промишлен габимет. Во еден известен дел треба пациентите да разберат дека идењето во болница и прегледот не е секогаш математичка пресметка. Кај некој пациент прегледот може да трае 5 минути да се заврши прегледот за планираното време, кај некој пациент прегледот кој што е планиран да биде 5 минути, 10, 20 минути, ќе може да трае 3 до 4 пати подолго него што е спланирането, бидејќи ние не знаеме патологијата. Следниот пациент кој што е по него, автоматски се поместува математички сите следни термини. Пациентите треба да имат малку. Ние пиеса маде дуат да пациентот да куптоин че ардја на спитал нук еш логаритја математикоре, да ние пациенти екзаменими мун та зжат 5 минута, да дикуш мун та зжат 3 хер осе 4 хер мошум, се саш планификуар, сепсе не нук е дим патологијна ти, да автоматикишт пациенти тетер че еш на рад и швендосе термини. Пациентот дуат да кен мошум дорим, да мир куптим пар нем, мекат сепсе не ими коту и праноим и контролдоим си дуат. Пра лјутја има што дрејт пациентове, че да кен дорим да и лјусе сјелен да и мегве да јет мо корект, а што си рапорти мегве дуат да јет корект да е пациентове, дуат да кет рапорт реципрок корект на место дуј палеве, да е квалитет и пунас до дјет мој мир. Нјандр проблемет да цилат е кишем на клиники ште листа е притјес пър кирурджин е катарактас, пор мардјан тиме листа е притјес ште редуктуар на пърчинќе та маде, ја збулуар мунгесат е програмит пърса и пъркет листа са притјес. Вие знаете исто колку јас дека предходно почнавте да соработувате меѓу екипата, бевте и вие, нели, и во Гостивар, и во Куманова, Прилеп, ако не грешам, и некои други болници, да, за да не ги мачите пациентите со трошоци да давраат тука. Вие заедно со вашата екипа, односно... Јо едини се махерат кишит програм баш по ними, да ме спиталет на чутете тие раси на Гостивар, Куманова, Прилеп, Екштумерал. Тмо си мундони пациентата ви индиректу, ју се башку ме екипин туа и филуата оперони пациент на спиталите чутете ветјера. А важдон, ако ма кој проект, а по Аштиндер Прејр, проект Силине Ве Егени Трашегуар. Проектот се уште трае. Соработуваме со неколку институции, кои што нашите доктори одат во тие институции, помагат во делот на повторна катарактната хирургија. Проектен де важдо, не баш му ноиме диса институционе, а што се мега дан шкој на доспитале, да ни мојн ред хирурджи се катарактас. Дали тоа успева да го намали бројот? Де аритете звоглени нумри на пациентове ме катаракт. Тоа се намалува бројот, бидејќи нашите доктори одат и рад... По добра мерка ја намалуваат бројката на листа на чекање во градовите со кои што имаме договор. Се надевам дека во следниот период сме во добра соработка со моите предпоставени да ја зголемиме таа соработка со уште неколку центри, бидејќи имаме бројка на хирурзи кои што... По ош звоглуар нумри пациентове че пресим по рапарсионет катарактас, да не чудите тиера медицилет кеми марвеше. Мендој че не период да нашме до да змадојм баш во нимен етил, еда ме центра тиера, сепсе кеми хирург да цилет кан капацитет да пуној ме шум. На гът период по бојм баш во нимен еда ме центра тиера, да цилет нукам ведом невој хирурджикале, пора да пар екзамениме, баш во ниме еш фантастик. Морат сега да го заокружиме разговорот со тоа што ви оставила на вас, едноставно, а ако сметате дека сакате нешто да одвоите со гледачите на емисијата Провита, односно со нашите гледачи, повелете. Дали тоа е во апел, ка некој апел, дали е тоа некој проблем што би сакале да го истакнете или мислите дека бил, па сте го решили и да не заборавиме исто така. Сега е уште малку крајот на... За профунт, директор на се да широни дишката што ни прши кој сите емисиони провита на форм фире е осе прндонје проблем та цилин дони та тексони. Де читаш тута цеким се тани по афроет фунди витит, де закониш се цили директор бен ребаланси на буџетит, де ше се чха дуат првите на арчам че та реализуен проектет. Е кени бар нја джетакти, де докркони че тритет буџети апо јо? Сега баш е периодот и моментот кога ги правиме плановите за следната година. Пари никош не се доста, наше да бараме, нивно дали ќе ни дат, но ние ќе бидеме... Да, секако дека ќе бараме с големен буџет, ќе пробам со реални
барања додам таму со реални потреби, зошто имам потреба за големување на буџетот, али ќе го добијам, зависи од другите. Дел кој што на клиниката треба да се поправи. Тани еш периуда кур не бојам планет пар вити на аршам, парата аси ја нук јан мјавт. Е оно што кркојм, е тура што се дот најабим, пор не джитмон кркојм та змадојм буџетин, ме грги са реале се псе кркојм и змадојм буџетин, пор се са дот фитојм варен када тират. Ја пјесе циля дуо да премирсот, еш башкуним и мир, дхе ме дој че јеми на рук, та мпар парата дхе кеми парпарим. Дари де пациентат дхе чуетарат дуо ту дрејтоом, ме гшилен че та криоин закон та бајн контроле та сиве, ашту си чкан закон та шкој на стоматолог. Ashtu si që kanë zakon të kontrollojnë fëmijëve eshtrat, ashtu të shkojnë të kontrollojnë edhe sytë. Rekomandimi im deri te pacientët është se së pari të shkojnë te mjeku familjar, pasaj te mjeku oftalmolog, në shërbimin sekondar dhe nëse patologjia nuk mund të zgjidhet aty, atëherë të drejtohen drejt shëndetësisë terciere. Edna od pričinit e kështë të togo kajo me shto, ako nas doktorit e kështë sme vë sekundarno të zdravstvo, terminit e nashi se zafatët so pacientit. Njëndër arsyet se pse them këtë është se nëse ne mjekve të shëndësis tërciere nazien terminet me pacientët cilët kam problemet të leta me sytë, nuk do të kemi termine kur të shojmë pacientët për të cilët jemi edukuar përkacisht. Ne jemi shëndësi tërciere dhe merime me patologjim të cilët nuk mund të asgjedhin kolegët tanë në shëndësin sekundare. Sovetot moje, za site pacienti kështë se na 40 godini, merete go oshnjot pritisok za pacientit e shtu imat problemi so sheker. Këshilla ime është për të gjithë pacientët mbi moshën 40 vjeçare që të masin shtypjen e syve, për pacientët të cilët kanë probleme me sheqerin, të kontrollojnë enët e gjakut të syrit, pacientët të cilët kanë dioptri më të madhe në kohë të kontrollojnë gjendjen e tyre, prindërit të cilët kanë fëmijë të vegjël duhet të kontrollojnë ndër të tjera dhe syt. Keni kujdes dhe të mbani mjete mbrojtëse për syt kur punoni, sepse syt janë të rëndësishëm por vështirë për mirësohen. Oqet janë të vështirë. Atë shkoj se poprovat. Nërsa tani shkuet të ndëruar, pas intervistës me drejtorin e kësaj klinike, ne do vazhdojmë me intervistat e radhës me mjek ose oftalmolog të tjerë, pra qëndroni me provita. Tu pranë shkuet të ndëruar, kemi doktoreshën Valdita Reci, e cila vetëm edhe 4 muaj do tjetë specialiste, do të thotë, ashtu si qëta dhe drejtori i spitalit, doktor Duma, numri i mjekve të cilët do të punojnë dhe popunojnë në klinikën universitare të smundjeve të syve, nuk është deficit. Pra me doktoreshën Valdita Reci, ne do flasim për çështjet më të rëndësishme për cilat ajo do i veçojnë për shikuesit e provitës, qofshin ato si probleme më të shpeshta me syt ose diagnostikimet e ndryshme ose gjithçka që ka mendon doktoresha si duhet të ndajme janë shumë, e u morëm vesh edhe mësuam se janë shumë, po unë do ju lejuve që ti veçoni ato, nga se me gjithatë ju jeni këtu çdo ditë dhe keni kontaktet me pacientët dhe më përsa afërmi dini problemet e tyre edhe kushtet e juaja ku punoni si trajtoni e kështu me rast të tërish. Po, në rast parë faleminderit për ftesën, është gjithmonë kënaqësi të bisedoj me juve. Për patologjit më të shpesha për cilat neve vazhdimisht i këshillojmë pacientët, por edhe shikuesit, sidomos ato të moshës mbi 40 vjeçare, duhet të kontrollojnë shtypjen e syve. Është një smundje që ne e quajmë smundje fshehur, por që të çon në verbrim. Sepse simptomat e para të cilat paraqiten nga shtypja e syve, paraqiten kur smundja ka përparuar deri në atë mas të madhe, sa që ka lënduar nervin e shikimit dhe më nuk mundet të ndërhyet, nuk mund të ndihmohet. Të tërë shtypja e syve, dhe me thonë, ku e bëjmë këtë mjeku, am oftalmolog, apo ndo një shenjë nga tregoni se me të vërtet, ndo shta ne nuk mund të adim se kemi... Aty është problemi. Problemi është që nuk jep shenja. Pra nda që e të smundje e fshehur. Nuk jep shenja. Momenti kur diagnostikohet zakonisht është shumë e përparuar. Personat të cilët në familje kanë dikët afër që ka vuajtur nga shtypja e syve, sepse ka atë anën trashëguse, ato dhe më thënë në mënyrë të rept ne i këshillojmë që të bëjnë kontrolat sidomos mas moshës 40 vjeçare, të masin shtypja e syve dhe të bëjnë një perimetri, fushën vizuele për ta testuar, e cila të regon defektet e para të shikimit të cilat pacienti vetë nuk mund t'i ndjenë, nuk i shekë, sepse dëmtohet fusha periferike e shikimit, kështu që derisa vjen deri tek dëmtimi i shikimit qëndror, kalon një kohë gjatë, ndoshta edhe me vite. Prandaj e quajmë smundje e fshehtë, por që çon në verbrim. Do të thonë asnjë shenjë nuk e kemi kështu para lajmit, siç kemi për shembull të tjerat apo jo? Mund të jep kokëdhimbje,
mund të jep mjegullim të shikimit, por janë të kopaskoshme që pacienti mund të kërkon konsultim tek neurologu, dhe më thonë për shkak të kokdhimbjes, ose mund të ketë një mjegullim të shikimit që kom pasko i përmirsohet, ose kur shikon televizion, ose kur është duke lexuar, ose kur punon afër, ka pengesa, ndjen sytë si të rëndë, si kur i pengojnë, si kur ka diçka brenda në sy, këto janë simptomet përgjithshme, jo specifike, por që në qofë se janë të vazhdushme, preferohet një kontrol në oftalmolog. Patologjit tjera më të shpeshta? Patologjit tjera, unë nisa për këtyre që janë më të rizikshme, pasaj do shkojnë të më të letët. Do them më të letët, se do shta për ne laikët vetëm kirurgia, vetëm operacioni është diçka e rëndë. Diçka e rëndë, harojt kjo pjesa tjetër. Thjesht tensione marim. Pastaj pacientët me sëmundjen e shëqerit. Edhe tek ato, ndryshimet në sy zhvillohen në mënyrë shumë të heshtur. Në më tëmë problemet kur veç paraqiten, kur pacienti vjen për shkak të humbjes së shikimit, ne kur e kontrollojmë pacientin, ai ka ndryshime shumë të përparuara në sy, në pjesën nervore të syrit, në pjesën e prapme. Edhe këto janë një grupi pacienteve të rrezikuar. Kështu që pacientët cilët kanë sëmundje të shëqerit, qofshin të rinj, qofshin në moshë më madhore, ne i këshillojmë për kontrolla të rregullta në oftalmolog. Këto janë sëmundjet multifaktoriale që shkaktojnë ndryshime në sy. Një problem në vete është strabizmi, madje edhe i fshehur apo jo tek fëmijët, apo i mbrendshëm. Unë do e them kështu, nga se unë edhe në këtë mënyrë ditë shprehem, se megjithatë nuk jam domethënë mjeke dhe kam dëgjuar se kemi strabizëm të mbrendshëm dhe ai që duket. Për atë që duket është pak më lehtë se e shohim edhe vetë që fëmia është domethënë po me probleme të këtilla, por çka me ato problemet cilat me të vërtet ne si prind nuk i shofim, a kemi të bëjmë me fëmijet me më të dashurit tanë dhe shikimit? Po, edhe këtu, në qofë se dikush në familje ka probleme me sytë, problemet ati loj, këshullojnë prindri që fëmijet e tyre në moshën 3 vjeqare të bëjnë egzaminimin e parë në oftalmolog. Në qofë se kanë dushim ose kanë frikë. Për ndryshe, në qofë se vërejnë diçka ndryshim tjetër, për shembull, kjo e zeza e syrit, që ne i themi pupila, njëri si mund të jetë e bardhë, njëra mund të jetë e zezë, po ashtu është një shenjë që tregon që diçka nuk është në rregull me sytë. Kështu që në moment që prindërit shohin që diçka nuk është në rregull me fëmijët, menjëherë duhet që të dërgojnë në oftalmolog. Ndërsa tek ata fëmijë të cilët nuk kanë probleme me shikimin, kontrolla e parë preferohet në moshën 3 vjeçare, sepse këto problemet e strabizmit janë të shumta, të lloj-llojshme, mund të kontrollohen me anë të ushtrimeve të ndryshme, me mbajtjen e syzave, deri në moshën 8-9 vjeçare ne kemi suksese të mëdha. Më tresh syri për tatë. Syri dembel. Po. Është problem në vete, sidomos për fëmijët që të cilët po sa fillojnë në klasën e parë deri në klasën e tretë, nga sa atëherë merret edhe ajo edukata ose mësohet fëmia si duhet që ndron gjatë bërjes së detyrave kështu me radhë. Problem në vete është kjo, me vërmendja se e dini ju shumë më mirë, dhe pjesa dërmuese e prindërve, domethënë në fillimisht nuk e vërejnë kët, derisa nuk bëhet kontrolla e parë, e atëherë mund të jetë vonë. Nga se nëse detektohet me kohë, domethënë mund të zhvillohet me ushtrimet, me syzat, me mbylljen e njërit syri dominant në mënyrë që të aktivizohet syri për tatë. Këtu, dhe më thënë, ndryshojnë edhe aspektin neurologik, sepse të dy sytë në të njëjtën kohë veprojnë si një organ. Dhe më thënë, marrin informatat vizuele, mirë po shkon një informat në tru, prej të dy syve. Tek syri për tatë, truri pranon dy informatat të ndryshme. Kështu që fëmia sheh me syrin dominant, kurse syri tjetër që është më i dobët, e lën jashtë funksionit, prandaj quhet sy për tatë. Dhe më thënë, ai nuk e ka në kontroll atë sy, për atë arsye të syri lëviz. Ose shtrembrohet, ose mbrenda, ose jashtë. Ky është ai problemi i syrit për tatë. Ekzistojnë ushtrime, ekziston mbajtja e syzave në mënyrë të rregullt, edukimi i prindërve, sepse ndonjëherë kemi probleme edhe me prindërit, sepse në çdo 6 muaj ne duhet të ndrojmë syzet. Për prindrit ndoshta mund të jetë edhe ngarkesë financiare, kështu që në këtë pikë, në këtë diagnozë ne duhet bëjmë edhe edukimin e prindërve. Duhet t'i edukojmë që në çdo 6 muaj do duhet të ndrohen syzat, është ngarkesë financiare për ta, mirëpo është e tillë diagnoza. Gjithmonë nëse sa më herë diagnostikohet deri në moshën 8 vjeçare, domethënë ka shpresa për tu rregulluar. Sa do që kam dëgjuar mjek oftalmolog, pjesa e përparme, pjesa e prapë me syrit, ja, këtu kemi, gjithë shka për shumë. Po, qëfar do kështë të tënë për patologi tjera dhe për cilat ju mendoni se është shumë me rëndësi të theksohen, nga se thash, jo e para herë, po trajtojmë neve
tema po, nga oftalmologjia, po çdo herë do të thonë është temë aktuale dhe po, problem gjithnjë më tepër do të thonë po apeloni ju si mjek që bëjmë kontrollat po, jo vetëm atëherë kur nuk shohim, po. Po, prandaj ju rastisht tash ja këtu kemi edhe mosha cilët asnjësi nuk takon më shumë për studentët, sepse un jam edhe studente anatomisë dhe këtë pjesë kam pjesën time të preferuar. Një problem tjetër i përditshëm për çdo njeri është edhe syri i that. Më shumë i prek femrat se sa meshkujt, për shkak të aspektit hormonal. Janë hormonet estrogjene të cilat ndikojnë më shumë në metabolizmin e kësaj pjesës së përparme të syrit që quhet kornea, është kjo pjesa këtu e të dukshme, e cila duhet të qëndronë gjithmonë e lagësht në pranit të lotve. Mirë po, ne kur punojmë në kompjuter edhe harrojmë që ti mbyllim shpesh syt, ose kur lexojmë, ose kur jemi të koncentruar për një kohë të gjatë, nuk i mbyllim syt edhe nuk vjen deri te lagështia e kësaj pjese së përparme, e cila thahet edhe bëhet shumë e ndjeshme mandej ndaj infeksioneve dhe ndryshimeve të syrit. Kjo është pjesa e të dukshme që ne na ndihmon që të shojmë qartë. Në qoftë se kjo pjesë këtu, domethënë turbullohet, mjegullohet, si pasojë e ndryshimit të përbërjes së lotit ose mungesës së lotit, atëherë kjo merr një ngjyrë të mjegulluar dhe që pengon drita të hy pjesa mrapa në pjesën e pasme të syrit, që është këtu. Kjo quhet makula, pika e të parit qartë thirret dhe të gjithë rrezet e dritës që vijnë nga jashtë duhet të takohen në këtë pikë që ne të shohim qartë. Por nëse në këtë pjesë këtu përpara kemi probleme, kemi turbullira, drita nuk arrin siç duhet dhe pacienti ankohet nga shikimi jo i qartë. Prandaj është shumë e rëndësishme mirëmbajtja e pjesës së përparme të syrit, që ne e quajmë segmenti përparëm i kapakëve, i qirpikëve, përplitja sa më e shpesht e syve dhe përdorimi i lotëve artificial, sidomos tek ato që kanë punë të gjatë, shumë rrah, që askush si përdor, vetëm nëse eventualisht vetëm dikush kush ka probleme. Megjithatë, personat të cilët punojnë një kohë të gjatë në kompjuter, ato që lexojnë shumë, studentët, gjatë vozitjes ku neve na duhet koncentrim më i madh, preferohet të kemi lot artificial, prej më të thjeshtave, kur nuk kemi ndonjë problematik tjetër më të madhe. Do të thonë mbajtja e pjesës së përparme të syrit është shumë e rëndësishme për shikimin e qartë edhe ato që i ceka më parë shtypjen e syve edhe kontrollimin e rregullt tek pacientët me diabet. Këto janë pjesa e përparme, theksuar, po siç thatë edhe vet, po edhe shohim këtu kemi edhe shumë çka mbrapa syrit edhe po. Edhe kjo quhet trup gelatinoz, është në formë të gelit, të gelatinës. Kjo është thue fort, mirë po kjo pjesa, kjo këtu është mbrëmësia e syrit dhe gjithë kjo pjesë këtu është e mbushur me një lëngë, kjo është në formë të gelatinës. Edhe ajo e mban gjithë tonusin e syrit që ta ketë këtë formë. Në qoftë ndodh probleme më të shpeshta në këtë pjesë, probleme që ne nuk mund të dimë. Po, tek personat me shtypje të lartë gjaku, tek personat me yndyrna të larta, personat me sëmundje të sheqerit, mund të vjen që kjo pjesa gelatinoze të tërhiqet, edhe të gjithë këto i shikoni enet e gjakut të shkëputen prej pjesës së pasme dhe të zhvendosen përpara. Në atë moment pacienti sheh që i dobësohet shikimi, sheh vija të zeza, pika të zeza, të cilat i fluturojnë, shkëndija të dritës. Në më thonë është diçka urgjente që duhet të vinë në kontrol të oftalmologi, të oftalmologu, mirë po, gjithmonë këshillohet kontrola e regull të shtypjes e gjakut, të ndyrnave edhe e sheqerit. Gjitha këto informacione besoj se do i dëgjojnë shikuesit e Provitës dhe do fillojnë me këto kontrollime për cilat ju theksoni se janë të rëndësishme dhe cilat ne pakës i anashkalojmë duke menduar se vetëm ndonjë operacion i syrit është çështje serioze. Po kemi operacione të syrit që nuk janë, domethënë të rënda dhe janë mund të themi të lehta, por kemi edhe që zgjedhë një problem. Po, e kemi edhe probleme më serioze. Ka probleme më serioze të cilat nëse nuk diagnostikohen në kohë nuk mund të zgjidhen as me operacione. Prandaj gjithmonë rast parë është rëndësishme diagnostikimi në kohë, prevenimi që të mos përparoj sëmundja, të mos ketë dëmtime në sy, sepse ndonjëherë edhe ndërhyrjet kirurgjikale mund të parandalojnë përparimin e sëmundjes, por jo ta kthejnë syrin në gjendje normale. Në cilën fazë më së shumti vijnë pacientët, sidomos me qënë se jemi një popull që kemi një kultur jo të lartë shëndetësore, zakonisht vinë në stadet të përparuara, fatkeqësisht. Në stadet të pa diagnostikuara, ose kemi pacientë të cilët nuk janë të informuar sa duhet nga mjekët anë për rrezikun e shtypjes së lartë
për rrezikun e yndyrnave, për rrezikun e sëmundjes së sheqerit, për kontrollat e rregullta edhe për dietat e ndryshme që duhet tu mirë mbahen në mënyrë të në mënyrë strikte. Me këto pacienta zakonisht ne kemi më shumë problem që nuk kanë informat të duhur për sëmundjet e tyre. Kështu që gjithmonë e madhe u kushtohet mjekësisë familjare. Mjekët janë ato, familjarë janë ato që bien në kontakt të parë me pacientët, të cilët duhet t'i edukojnë pacientët për rrezikun e asaj sëmundje. Shpeshherë na vin pacient që nuk e din as pse i merr ato pika, për çfarë përdoren. Kështu që na vin në stadet e përparuara, fatkeqësisht. Edukimi juaj më të tjeshëm, zakonisht mjekët e rinj kove të fundit, po lakmojnë tikin jashtë, edhe pse janë specialistë e kështu me radhë. Ju dhe qëndroni këtu apo jo? Dhe thënë më sakt, jeni e kënaqur apo me kushtet cilët punoni ju si mjeke në klinikën universitare të sëmundjeve të syve? Nëse do them që jam e kënaqur, do thotë që ka që kam kufirin. Është, jam e kënaqur, me gjitha të kam ambicje për të vazhduar, për të shkuar gjithë një lartë e më lartë. Fatmirësisht, për momentin tani në klinikë kemi edukime të reja të cilat janë në plan. Tani presim të vinë një profesor për pjesën e pasme të syrit, për retinën, nga Beogradi, i cili do të na edukoj. Pastaj, drejtori ka në plan edhe edukimet e tjera, për sidomos për ne specializantët e rinjë. Kështu që duke parë interesimin serios të drejtorit edhe të klinikës në përgjithësi për neve, besoj që do të përparojmë. Me gjitha të ambicet e mija gjithë një më të larta, gjithmonë i them vetës që jo, nuk është ky kufiri, nuk është mjaft. Edhe duhet edhe më shumë. Duhet edhe më shumë. Sukses, doktore, që faleminderit që datë ko ju faleminderit edhe juve. Që jeni pjesë e emisionit Provita. Ju faleminderit edhe juve. Dëgjua dhe me thane edhe doktoreshën Valvita Reqit, shofim se qëfar doktor Ilias Ismaili do në informon rreth rrisive në këtë klinik, problemeve më të shpeshta, apo thënë më ndryshet, shofim se qëfar a i ka të thot në adres të juaj, që kujtë të ndërruar, pra që mërëni me Provita. Doktor Ilias Ismaili, theksuat se edhe më tej po vazhdon projekti cilën kjo klinike realizon me institucionet parashkollore me qëllim që të detektimit të hershëm të problemeve tek fëmijët me sy, nga se siç i kemi informacionet shumë vonë po diagnostikojmë fëmijët me probleme të këtilla, të cilat pastaj edhe më rënd është ti trajtojmë. Deri ku është ky projekt dhe a vazhdon apo jo dhe si po realizohet? Po kemi të bëjmë një projekt i cili si fillim është nisur nga fakulteti i Shtulit apo ndeto me profesorin Shpëtim Latifin dhe një bashkëpunim me USAID-in Amerikan. Ndim në kanë dalë Lions Club-at e Macedonisë, kurse për krahje kemi dhënë të gjithë oftalmologët, duke filluar prej klinikës syve, klinika e Tetovës, Shtipit dhe të gjithë institucionet publike ku ka mjek oftalmolog specialist. Qëllimi i këtij projekti ishte të bëhet detektimi apo screeningu i të gjithë fëmijëve nga mosha 3 deri në 6 vjeçare, që të shohim problemet të cilat hasin kjo popullat. Filluam gati viti 4 është me radhë që vazhdojmë, dikun të është arritur numri mbi 20.000 të kontrolluar deri më sot. Projekti do të vazhdojnë edhe 2019-ën, ku qëllimi caku jon do të jetë dikun të arrijmë numrin e 30.000 fëmijëve të kontrolluar dhe në fund do të dalim me të dhëna të sakta për problematikën që prek këtë moshë dhe sa është të problemet e të pamurit, sa janë të shprehura tek popullata jonë gjithësisht tek mosha 3 deri në 6 vjeçare dhe me siguri do të dalim edhe me të dhëna të sakta për masat të cilat duhet të ndërmarrim na si shoqëri, duke filluar prej ministrisë deri te institucionet publike dhe po edhe ato private që të ndihmojmë kësaj popullate. Gjatë këtyre screeningjeve që kemi bërë, besoni që ka një numër të theksuar të prekurve të fëmijëve. Këtu do të ndërhy me atë që do doja të dëgjoj nga ju, do me thënë cilat janë diagnozat më të shpeshta që i keni detektuar, edhe pse that me dhënat të sakta. Tani do me thënë nuk do kërkoj nga ju dhënat të sakta, por me gjithat e keni do me thënë parasysh apo jo, se qëfar kretë keni detektuar? Po si zakonisht të fëmijët më së tepërmi kemi janë të shprehura momentalisht hipermetropia, miopia dhe astigmatizmi, mi po njëkohësisht kemi edhe strabizmin. Dhe më thonë,
larg pamësia, shkurt pamësia, po çrregullimet në të pamën e njëri si më mirë, tjetri më pak, edhe tek si thonë popullati që ikën siri apo strabizmi. Domethënë ka në popullatën tonë të mos them, nuk jam i sakt, domethënë do të bëhet një analizë e thuktit të gjitha të dhënave. Mbi 20% të kësaj popullate të cilën ne e kemi kontrolluar, domethënë kanë probleme. Më e keqja është se një shumicë, një pjesë e popullatës apo e prindve, kur vërejnë se fëmijët e tyre kanë nevojë për të mbajtë apo për të bërë kontrola shtesë, që të mbajnë syzat ose mjetet e tjera të cilët të ndihmojnë për të pamurin, nuk e presin mirë. Do të kisha bërthirjet e të gjithë prindit, se nuk ka të bëjë me smundje, po është një anomalie refraktive e syve, prandaj është mirë që ata fëmijë me kohë të bëhet kontrola, që uzon në kontrola më theshme specialistike dhe me mjetë ndihmëse, si që janë syzat, apo lendet e kontakti, apo mjetet e tjera, ato fëmijë do të shofin botën normalisht, si kur fëmijët e tjerë të cilët nuk kanë probleme. Rastësisht takuam edhe pacientë të cilët deshën të flasin ose i lutëm të flasin, që të sënë më saktë një qik rreth kushteve në këtë spital dhe problemeve më të shpeshta. Si e komentoni ju, Zotni Haron, si e komentoni ju, domethënë, trajtimin e juaj nga ana e mjekëve? Keni anë negative, pozitive? Si do i kishit komentuar? Jeni të kënaqur apo jo me shërbimet para së gjithash? Negative s'kom pas. Veç pozitive kemi pas, tani nuk duhet të folim në keq. Se njeriu kur ka zot vjen këtu, vallai na shërbojnë si duhet, si njeri. Nuk kemi pas asnjëherë probleme. Ka ana e mjekrit, ka ana e motrave, ka ana e personalit, nuk kemi pas asnjëherë probleme. Po, sa jeni të informuar rreth smundjeve më të shpeshta të syve dhe sa ju i vizitoni mjekët, vetëm kur keni problem apo ndoshta edhe ndonjëherë në aspekt? Njeriu kur ka problem, më shpesh vjen. Kur nuk ka probleme, nuk do të vijë ke spitali ashtu për ato gjërat. Ama si thënë breqa adversën kemi pas probleme, kemi artë, ama jemi kënaqur. Ka ana e doktorve, ka ana këtë. S'kemi pas probleme. Problem s'ka. Keni rastin të thëni? Iq, asgjo, s'kom. Probleme nuk kom pas. E me pritje, me termin? E, mërë, me pritje, me termin ata jo është pak ma rëndë, vetëm shka me bo, që ajo është. Kryesore shëllimë? Kryesore, po. Unë është 4 herë që ka viktune, jam i knaqët me shërbimin që me kanë banë. Ka pritje, ama shërbimin në regull është. A ju pritje shumë me gjatë apo është? Jo, është shkurt, nuk është shumë me gjatë. Do një probleme vetalisht të këni? Jo, probleme së kom pa dheri tash, probleme të me sivin dheri të shëruanë. Ka ku shte zadovolni, ne zadovolni të slugit e vo klinikava? E pa vo klinikët e tua nuk sëm zadovolni. To e asë eftor pa të se operirem, se... Nga klinika jam i kënaqur, kjo është hera e dytë që operohem dhe nga mjekët dhe motrat jam i kënaqur. Kurfar problemi s'kam pasur, jam nga Barova, më dolën të gjithë në ndihmë dhe tani po shkoj. Se mi zdego ususte të jase e gotovë, se më kisiota. Ka që person të shikues të ndëruar me shprejsh se pata që farë të dëgjoni dhe do izbatoni rekomandimet e mjekëve, unë një lëllës takim të sërishëm të në nashme. Derja termin në beqë.